Evitohet tragjedi e rëndë në hidrocentralin më të madh të vendit. 5 orë luft me flakët, mjetet të specializuara dhe helikopter kanë luftuar që në orët e para të mëngjesit me një zjarr të fuqishëm, i cili ka përfshirë papritur sallën e makinerive, më të rëndësishme në hidrocentralit të njohur të Thjerzës. Ende nuk ka asnjë konfirmim për shkaqet që rrezikuan të shndronin në një fatkeqësi të madhe një shkëndijë të vogël. Dyshimet e para janë hidhur në një defekt të vogël teknik, i cili i ndihmuar edhe nga thatësira e të zgjatur ka vënë në alarm të gjitha strukturat e korporatës energjetike shqiptare, por edhe ato të Ministrisë së Brendshme. Nuk përjashtohet as fakti dhe mundësia e një akti me qëllim sabotazhi. Sipas një komunikate zyrtare, zjarri është mundur aty nga ora 12 e ditës së sotme, duke lënë pas vetëm shqetësim e frikë dhe vetëm dëme materiale. Në selinë qendrore të Keshit në Tiranë kanë vazhduar deri vonë lidhjet telefonike me mjetet që vazhdonin të luftonin kundër flakëve. Makinat të zyrtarëve të lartë që shkonin e vinin dhe një alarm i pazakont janë vënë re në godinën nga ku drejtohet i gjithë sistemi energjetik i Shqipërisë. Shumë prej të intervistuarve nuk kanë pranuar të flasin ndërsa nxitonin në punën e tyre. Për të vëklanë sot është shprehur vetë drejtori i Keshit, Ëngjël Çuçi. Vetëm disa orë pas fitores në betejën me gjuhët gjigande të flakës, drejtori Çuçi është munduar të shmangë çdo lloj paniku. Çdo gjë nisi me një transformator që mori zjarr. Dëme nuk ka dhe gjendja do të vihet nën kontroll shumë shpejt. Por duket se ajo që ka ndodhur nuk ka qenë diçka dhe aq e thjeshtë. Që të riparohen dëmet duhet të kalojnë afër 20 ditë. Kështu është shprehur dhe ka përfunduar drejtori i Keshit.